السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله نفان ريم صلوات ذا سلامة بين غامير صلى الله عليه وسلم ريم. ستري بينش كامون سي مدون كونتريبوت نتي برتا شربي اسلام. نليبة بيوغرافيس سيرس دوضت نترجم كو بين غامير صلى الله عليه وسلم يدرتو كعب مليك الضيثة نسى i dhujtarët e mbrojnë i dhujtarin e tyre me poezi, përgjigjët të atyre me poezi, dhe ashtu bëri. Dhe djetarët musliman kanë thonë se nga kjo nënkuptojmë që se cili për nesh ka mundësi me shërby islamin. Në anën e vetë, me mundin e vetë, me profesionin e ti që e ka. Andaj, askush për neve nuk ka nevoj me nënshmu vetën dhe forcat e tija psikofizike dhe profesionin e ti. Nana, si nan, ka mundësi me shërbi islamin duke i dhon edukimin e mirë fëmijës së vetë. Ai fëmi që sot është fëmi, nesër ka mu bo burë. Ti që jam vise që e nan, kujdesu të japsh edukatën e mirë asaj fëmije, ati fëmije, dhe ai pasaj të bëhet burë i arshëm. Ti që i arsimtarë, mundohu të jesh i sinqert edhe serios edhe kualitativ në mësimi që e fëmive sa ato që janë sot fëmi nesër dhe bohën në bura dhe dhe marrin pozita dhe do dëshmojnë dhe thot edukatën dhe kulturën që ka nërë prej teje. Pra, të gjithë ne, se cilin nga kandi i vetë ka mësimi me dhonë një kontribut jashtë zakonishtë të madhë në shërbim të islamit dhe ngritje së kësaj feje. Andaj, tregohet prej rëfimeve islame se një prej djetarët të gjuhës arabe, Khalil ibn Ahmed el-Ferahidiju, i cili ka vdek në vitin 791 si pas i gjretit, e kishë pa në andër pasi që kishte vdekur dhe e kam pyetur qka bëri Allahu me ty. E Ferahidiju është përgjigjë në andër, thotë Allahu ma fali më katët që i kisha bo, përshka këtë mësimit të surës Fatiha që ja kisha mësu një plakë. Pra të thotë, kur kjo është taku me një plakë dhe e ka mësu surën Fatiha, edhe pse imri asaj ku me ditë edhe sa ka me zgjatë, edhe pse mësimi i Fatihas ndoshta nuk është një gjë shumë e madhe, me përshka këtë këti angazhimi dhe kontributi, Allahu ja ka falë më katë ati. Andë jo rasish për nga mirë sallahu aleyhi, se thotë, itë të kunar, ولو بشق تمرتين مروي nga xhenemi nëse smundesh më shumë me gjysmë me hurme. Kështu që të gjithë na duhet të shfrytëzojmë çdo mundësi. Çdo mundësi, madje edhe një de kur e largojmë nga rruga që pengon tjerëve, edhe aty kemi shpërblime dhe ajo është kontribut. Pra të gjitha kontributet tona duhet të japim në shërbim të islamit, në shërbim të vatanit. Edhe kur nuk duhet të mendojmë se këto që japim na janë pak, sepse këto pak e bëjnë të madhen. Të jemi konstruktiv, të jemi pozitiv, të jemi entuziast, të jemi, do të kemi qasje të duhur, edhe pasaj i lam këto punë rahmetit Zotit dhe bereqeteve tija. Pra të japim se cili mundin e vetë, të mbrojmë kalan tonë, se cili nga pozita e vetë, kështu në mbetet kalaja e fort, edhe normalisht e zhvillojmë edhe e rrisim ata. Allahu na boft këtila. Zotë i shpëlevt, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.